الله أكبر، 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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك سمع الله لمن حمده. الله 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 أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر، الله أكبر،
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Zoti është më i madhi, ai është më i larti. Atij i përkasin lavdet në pafundësi. Kur ora e muajit bekuar, kur orëzimi i një vepre të vështirë dhe fisnike, krenaria e liqshme e fitores mbi vetvete, kënaqësia që sjell zbatimi i urdhrit të Allahut Azza wa Jalla. Ja ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alalladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O ju që besuat, u bë obligim nda jush agjërimi i muajt begat Ramazanit, ashtu si që ishte obligim dhe për kombe për para jush, me qëllim që të arrini devotshmëri, që kjo fest të jetë realisht festive, çdo njeri duhet të di motivin e ngazllimit. Bajram, Eid, fjalë që ka lidhje me nocionin e kthimit pas të rikthimit. Të dyja festat tona vinë fill pas dy adhurimeve madhështore, pas plotësimit të dy shtyllave mbi të cilin ngrihet Islami ynë. Zoti ka përmendur pastrim nga Ramazani tjetri, fshirje mëkatesh, po ashtu pas një haxhi të pranuar. Kështu që merë kuptim motivi i gëzimit tonë
në këtë ditë të madhështore. Pra, rikthim përmes pastrimit, rikthim në pafajsi. A nuk na thuhet për haxhin e pranuar se e kthen të pastë njeriun si ditën kur lind? Ky pastrim, kjo zbardhje është motivi i ngazëllimit tonë të sot. Ai që agjëron muajin e Ramazanit me besim dhe shpresë për shpërblim nga i madhi Zot, i falen gjunahet që ka bërë. Ai që falë namazin e natës kadrit me besim dhe shpresë në shpërblim nga Allahu i madhëruar, i falen gjunahet që ka bërë. I patmeta është ai që di të metat e adhuruesve të tij. Pra vëllezër dhe motra, pjesëmarrja jonë në të shesh sot nuk është shfaqje force, por është krenari besimit. Krenohu që Allahu të ka udhëzuar dhe të ka bërë musliman. Krenohu që Allahu të ka hapë zemrën dhe të ka bërë musliman, dhe je mirë njohës i këti bekimi. Bajram, falenderim ndaj Allahut për plotësimin e adhurimit. Dita kur muslimanët bashkohen në falje dhe vizita reciproke, dita kur miqt ripërtërin urat e dashurisë, dita kur shpirti fisnik harron gabimet e të tjerëve ndaj tij, dita kur bashkohemi pas ndarjes, dita ku i kujtohet shoqërisë të kujdeset për të dobëtin dhe të paaftin. Pra vëllezër dhe motra, pas muajt sakrificës, lusë krijuesin e gjithësisë për ju, për veten dhe për mbarë muslimanët, të këtë pranuar agjërimin tonë, të këtë pranuar sakrificën tonë, të këtë pranuar namazet dhe duat tonë, të këtë pranuar çdo vepër që është bërë për hir të adhurimit të Allahut Azza wa Jalla. Në këtë ditë të begat, lusë krijuesin e gjithësisë na forcoi në fenë e tij, lusë krijuesin e gjithësisë të shtoi dhe të forcoi radhët tona, lusë krijuesin e gjithësisë për më shumë paqe në botë, lusë krijuesin e gjithësisë për paqe në Palestinë, lusë krijuesin e gjithësisë për më shumë dashuri dhe vllazëri midis veti. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi la ilaha illa huwa wahdahu la sharika lah, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa khattam nabiyyin Muhammedin sallallahu alaihi wassalam. Vlezër, po më pas, njeriu besimtari, muslimania, që të qëndroj në truallin e devotshmëris, vazhdimisht duhet jetë në përleshje me egon e saj, me egon e ti, të kryej çdo punë të urdhruar dhe të largohet
nga çdo punë e ndaluar. Na thot pejgamberi alayhis salam, besimtari më i mirë është ai që e ka moralin më të mirë. Më i miri prej jush është ai që është më i dobishëm për tjerë. Pra duke e mbyllur, e lusim krijuesin e gjithësisë që të jemi faktor për mirësimi i shoqërisë sonë. E lusë krijuesin e gjithësisë që të jemi të dobishëm për këtë vend. E lusë krijuesin e gjithësisë të jemi të dobishëm për qytetin tonë. E lusë krijuesin e gjithësisë të jemi dobishëm aty ku jetojmë, të jemi dobishëm për familjen tonë. Pra dhe njëherë, vëllezër dhe motra, gëzuar për shumë vjet Fitor Berami, le të jetë kjo fest gëzimi, begatie, mbarësi dhe mirësi, paçi në familjet tuaja. Gëzuar për shumë vjet. La ilaha